Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi sot me 5 vota pro dhe asnjë kundër shkarkimin e Agim Kajmakut nga detyra e kryetarit të Bashkisë së Vorës. KQZ vendosi të aprovojë kërkesën e prokurorisë së përgjithshme, sipas së cilës kryebashkiaku i zgjedhur në 30 qershor është subjekt i ligjit të dekriminalizimit, pasi në formularin e vetë deklarimit nuk ka përmendur ndalimin në Greqi në vitin 2003 me paratë falsifikuara. Avokati i Kajmakut në sallë tha se kryebashkiaku nuk kishte qenë në dieni të procesit të zhvilluar në mungesë dhe se tashmë ai ka marrë pafajësi nga gjykata e Janinës. Por antarët e KQZ-s argumentuan se ligji i miratuar në parlament e thot shprehimisht se kush fshet dënime në formular duhet të lërë detyrën. Do ndjekim në vim një pjesë të debateve përpara marrjes së vendimit. Në kuadër të zbatimit të vendimit nr. 17 të vitit 2016 të Kuvendit të Shqipërisë, informacioni i ardhur nga institucioni i prokurorisë krijon bindjen se funksionari ka shkelur dispozitat ligjore që kanë të bëjnë me zbatimin e drejtë të transparencës dhe primën e cilën funksionon ligji i dekriminalizimit. Kërkoj konfirmimin e zotit Agimi Kajmakut dhe lejimin atij ushtrimit të funksionit të kryetarit të Bashkisë së Vorës. Ky ka qenë vullneti i legjislatorit, ky është një akt i Kuvendit të Republikës. Ne s'mund të bëjmë asgjë përveç se ta zbatojmë. Është një akt normativ nga ata të cilët ne nuk mund të themi, nuk është akt individual, si dekreti i presidentit që ne mund të themi i vlefshëm, i pavlefshëm. Ne nuk e kemi kapacitetin juridik në kuptim të ligjit për të bërë vlerësim. Nga kjo karige, nga kjo tavolinë, ne nuk mund të bëjmë gjë tjetër veç se ta zbatojmë atë vendim. Kryeministri Edi Rama mblodhi sot në selinë e Partisë Socialiste drejtuesit e rajonit të Veriut. Mësohet se në fokus të diskutimeve ka qenë emërimi i drejtorëve të rinj në Shkodër. 2 ditë më parë ka pasur një mbledhje në selinë e Partisë Socialiste për emërimin e drejtuesve të Bashkisë Shkodër. Në mbledhje nuk munguan debatet për zgjedhjen e strukturave të reja dhe emërimin e drejtorëve rajonal të dorëhequr pas kërkesës së kryeministrit Edi Rama. Do të flasim tani për tërmetin e fuqishëm që tronditi sot rajonin e Korçës, pra në mëngjes rreth orës 6:25 minuta. Tërmeti kishte një magnitud 5.2 të shkallës Richter, ndërsa epicendra ishte 3 km larg fshatit Miras të Devollit dhe 11 km nga qyteti i Korçës. Nuk raportohet për të lënduar, por ka pasur panik tek qytetarët që kanë dalë jashtë banesave. Mësohet se ka pasur dëmtime në disa banesa në Qavzez dhe Vidohov, zona që u prekën edhe nga tërmeti i qershorit. Lëkundet janë ndjerë në Devoll, Korçë, Kolonjë, Elbasan, por edhe në disa qytete kufitare të Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut. Një aksident i rënd ndodhi pak pas mesnate në aksin Plepa-Shkozet. Një automjet është përplasur me barierat ndarëse të rrugës dhe përpasoi ka humbur jetën 30 vjeçari Erion Beli, banues në Kavaj. Në makinë ndodhej edhe vëllai i tij, por fatmirësisht ai nuk ka pësuar lëndime të rënda. Shkaki i aksidentit dyshohet se ka qenë përdorimi i celularit gjatë drejtimit të automjetit, pasi në momentin e ngjarjes dy vëllezërit ishin duke komunikuar direkt në rrjetet sociale. Viktima kishte vetëm pak kohë që ishte kthyer nga Italia, ndërsa punonte si këngëtar në lokale nate. Kryeministri italian Giuseppe Conte i ka bërë apel politikës në Shqipëri që të zgjidhë krizën politike, pasi ajo ka penguar ecurinë e reformave dhe po ashtu i kërkoi opozitës të ulet në bisedime pa kushte. Ndërsa kryeministri Edi Rama gjatë vizitës së tij zyrtare në Rom ka kërkuar nga qeveria italiane që të njohë kontributet shoqërore të emigrantëve shqiptar për efekt pensioni. Kryeministri italian Giuseppe Conte ripërsëriti sërish në krah të kryeministrit Edi Rama kësaj here nga Roma
rëndësinë që ka zgjidhja e krizës politike në Shqipëri. Gjatë konferencës për shtyp mes dy kryeministrave në mbyllje të vizitës zyrtare të Edi Ramës në Itali, Conte jep mesazhe dhe opozitës. Ho ribadito quindi al primo ministro Rama l'incoraggiamento. E inkurajova kryeministrin Rama për të zhbllokuar krizën politike që prej kohësh e ka penguar Shqipërinë, të vjojë me reformat, në mënyrë të veçantë reformën zgjedhore, edhe ftoi edhe partitë opozitare në Shqipëri të jenë të gatshme për të zgjidhur këtë krizë. Më lejoni të them pa kushte. Senza precondizioni. Miratimin e reformës zgjedhore Conte e shet të lidhur me vendimarrjen e Këshillit Evropian në mbledhjen e radhës, ku do të ridiskutohet zgjerimi i Unionit. Dhe në këtë pikë ripërsërit mbështetjen që Italia i ka dhënë dhe do të jap vendit tonë për anëtarësimin në Bashkimin Evropian, mbështetje për të cilën ka marrë falënderimet e kryeministrit Rama. Resta attuale quindi risolvere la crisi politica. Mbetet aktuale zgjidhja e krizës politike dhe institucionale për të vijuar dhe kompletuar procesin reformator e për të patur të gjitha letrat në rregull në takimin e ardhshëm kur vendet anëtare të Këshillit Evropian do të shprehen sërish për zgjerimin e Unionit. Ajo që mund të garantoj është se Italia do të jetë në rreshtin e parë për të mbështetur këtë kërkesë në çdo mbledhje të Këshillit Evropian. Appuntamento del Consiglio Europeo. Për reformën zgjedhore, të cilën dëshirojmë pa diskutim ta kryejm në marrëveshje me të gjitha forcat politike, por do ta përmbushim në Parlamentin e Shqipërisë. Në takimin mes dy kryeministrave është diskutuar dhe për luftën e përbashkët ndaj krimit të organizuar dhe trafiqeve të palishme. Mora nga kryeministri mbështetjen e plot për paketën e re antikrim dhe antikorrupsion që ne po përgatisim. Të tjera projekte që janë diskutuar në Rom janë dhe ato për ngritjen e një komisioni ekonomik bilateral të përhershëm mes dy vendeve, një marrëveshje për trajtimin e të burgosurve shqiptar, si dhe njoja e sigurimeve shoqërore të emigrantëve shqiptar në Itali. Meriton të çmohet dhe të futet në rrugën e zgjidhjes çështja e sigurimeve shoqërore të kësaj mase të madhe kontributorësh në shtetin italian. Më vjen shumë mirë që bashkëpunimi i nisur në këtë drejtim është konfirmuar nga kryeministri. Çështja e diplomave dhe punësimit të rinjve, siç u pohua nga dy krerët e qeverive, kanë marrë një vëmendje të shtuar në takimin e dytë brenda 2 javëve mes Edi Ramës dhe Giuseppe Contes. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e sheh si zgjidhje të vetme të krizës politike mundësinë e zgjedhjeve të parakohshme. Gjatë një bashkëbisedimi me disa të rinj, ai u shpreh se Shqipërisë i duhet një qeveri që t'u kthejë shpresën qytetarëve. Lulzim Basha thotë se kriza politike do të marrë fund nga zgjedhjet e parakohshme. Ai është i bindur se shqiptarët do ta largojnë këtë qeveri dhe të zgjedhin një qeveri që do të rikthejë shpresën. Hapi parë për dalë nga kriza janë zgjedhjet. Është vota e lirë, janë zgjedhjet e parakohshme, është vendimi i qytetarëve i pandikuar nga krimi dhe nga korrupsioni për të zgjedhur parlamentin që meritojnë dhe qeverinë që meritojnë. T'ja kthejmë shpresën shqiptarëve, t'ju kthejmë shpresën rinisë. Gjatë një takimi me të rinjtë të Forumit Rinor Demokrat, Basha tha se të rinjtë po largohen nga vendi nga mungesa e shpresës. Ai premtoi se kur Partia Demokratike të vinë në pushtet, do të realizojë një reformë të thellë në arsim, ku në qendër do të jetë studenti. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit Philip Riker ka lëshuar kritikat forta ndaj liderëve të Bashkimit Evropian që ishin kundër hapjes negociatave për Tiranën dhe Shkupin. Ai tha se të tillë udhëheqjes kanë mentalitet të prapambetur dhe pikpamje të shekullit të 19. Për Shtetet e Bashkuara është zhgënjyes fakti që Këshilli Evropian nuk mundi të hapë negociatat e anëtarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Këtë qëndrim të Washingtonit e bëri të qartë ndihmës sekretari amerikan i shtetit Philip Riker në një intervistë për Radion Europa e Lirë. Ne u zhgënjyem. Sekretari Pompeo këtë e bëri të qartë që Këshilli nuk mundi të ecë përpara me nisjen e negociatave të anëtarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Perspektiva europiane, ideja që njerëzit e këtyre vendeve duan të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian, ka qenë përbërës kyçi i politikës tonë të jashtme. Madje Riker i konsideron të prapambetur në mentalitet ata liderë europian që nuk pranuan hapjen e negociatave. Ne nuk jemi antar të Bashkimit Evropian, por e kemi mbështetur këtë ide. Ndaj dhe programet tona të ndihmës, diplomacia jonë kanë mbështetur reformat që këto vende kanë ndërmarrë për të ecur përpara në këtë drejtim. Besojmë se kjo është në interesin më të mirë të vendeve të rajonit, por edhe të Evropës. Ndaj është zhgënjyese të shohim disa lider me pikpamje të shekullit të 19 për rajonin e Ballkanit Perëndimor.
of the Western Balkan region. Ndihmë sekretari amerikan I shtetit ndodhet në Prag ku merr pjesë në një forum për politikat europiane dhe NATO-n. Do të flasim tani për ekonomi, kështu bizneset thonë se dyfishimi I gjobave për bizneset që nuk lëshojnë kupon tatimor rrezikon falimentimin e tyre ose mund të rrisë korrupsionin. Ata kërkojnë që qeveria të mbajë premtimet e bëra në programin e saj për të stimuluar investimet dhe ekonominë, të zbutë tatimin mbi pagat e larta dhe të rikthej skemën e rimbursimit të TVSH-s. Për hir vërtetës ne prisnim një paket të thelluar. Por edhe pse nuk e kanë marrë në dorë ligjin e ri fiskal, shoqatat e biznesit kërkojnë që për vitin 2020 qeveria të mbajë dy premtime të cilat I ka patur në program, zbutjen e tatimit mbi pagat e larta dhe stimulimin e bujqësisë dhe agroindustrisë. Për të gjitha palët, paketa fiskale duhet të rikthejë rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar te fermerë. Nëse ne vazhdojmë ta shohim tatimin mbi të ardhurat personale apo mbi pagat si të vetmin burim për buxhetin e shtetit, ne nuk bëjmë gjë tjetër veçse gabojmë. Rakordimi I TVSH-s 6% në shitje, 6% në rimbursim, ose 20% në shitje, 20% në rimbursim. Ky është thelbi I kërkesave tona. As nuk po punon me skemat e rimbursimit duke qenë në nivelet me Maqedoninë dhe Kosovën, një premtim elektoral. Këshilli I agrobiznesit kërkon që të mbahet edhe premtimi për heqjen e taksave të nafta që përdoret në sektorin bujqësor. Çmimi I lartë I saj bën që produktet vendase të jenë më pak të konkurrueshme në treg, thot Agim Rapaj. Nëse ne do të bëjmë mini Schengenin, ne nuk mund të konkurrojmë në një treg të lirë ku çmimet e naftës janë më të mëdha në rajon. Bizneset thonë se asnjë nga kërkesat e tyre drejtuar Ministrisë së Financave nuk është marrë parasysh, ndërsa shprehin shqetësim se rritja e nivelit të gjobave për moslëshim të kuponit tatimor mund të çojë bizneset e vogla drejt mbylljes ose mund të rritë korrupsionin. 1.000 lekë për biznesin e vogël e ekzekutueshme në moment që kapet. Për vitin e ardhshëm, Ministria e Financave ka vendosur të stimulojë industrinë automotive, duke ulur në 5% tatimin mbi fitimin për këtë sektor, ndërsa ka çuar në 5 vjet mbartjen e humbjeve për sipërmarrësit që investojnë mbi $10 milion. Stimulim fiskal do të marrë dhe biznesi që sponsorizon aktivitetet sportive, ndërsa dyfishohen gjobat për moslëshim të kuponit tatimor. Fushatës për mbrojtjen e lumit Vjosa I është bashkuar edhe aktori I njohur hollywoodian Leonardo DiCaprio. Ai shkruan se ndërtimi I heceve dëmton ekosistemin dhe një prej lumenjve të fundit të egër në Europë. Aktori hollywoodian me famë botërore Leonardo DiCaprio I është bashkuar fushatës për mbrojtjen e lumit të Vjosës. Përmes një postimi në rrjetet sociale, DiCaprio shkruan se Vjosa është një nga lumenjtë e fundit të egër të Europës dhe ngre shqetësimin se ndërtimi I heceve nga ana e qeverisë shqiptare do ta dëmtojë këtë perlë të natyrës. Sipas aktorit, ndërtimi I digës në lumin e Vjosës do të dëmtonte edhe ekosistemin, si dhe do të sillte kontaminimin e ujit. Ndër të tjera, ai shkruan se lumenjtë janë një pjesë thelbësore e ciklit global të ujit. Kësaj fushate janë bashkuar edhe shumë artistë të njohur shqiptar dhe personalitete në fushën e studimeve mbi mjedisin dhe lumenjtë, ku I kërkojnë qeverisë të anullojë vendimin për ndërtimin e 8 heceve mbi lumin Vjos. tvklan.al, webi më I klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi I fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më I ndjekur. Certifikimi I zgjedhjeve në Kosovë mund të zvarritet deri në muajin dhjetor për shkak të ankesave nga partitë politike dhe vendimit për rinumërimin e votave të vonuara të diasporës. Për më tepër detaje do ndjekim në vijim materialin e përgatitur nga Blerta Dalloshi Berisha. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve do të zbatojë vendimin e Gjykatës Supreme që të numërohen votat e diasporës të zgjedhjeve të 6 tetorit të ardhura me vonesë. Ne jemi obliguar që ti numërojmë flet votimet e votuesve jashtë Kosovës. Por pati ankesa nga anëtarët e KQZ-s, duke e quajtur këtë vendim të Supremës si precedent të keq. Ndoshta do të më kërkuar edhe interpretim të ligjit të zgjedhjeve përgjithshme dhe në gjykatën kushtetuese sepse faktikisht po ndryshon ligji me vendime gjyqësore.
një vendim i cili është në kundërshtim me ligjen special që është i zgjedhje. Një ditë më parë Gjykata Supreme ka miratuar si të bazuar ankesën e lëvizjes vetëvendosje që të ndryshohet vendimi i panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, me të cilin ndalohej numërimi i 4.631 zarfeve me vota të ardhura nga jashtë Kosovës. Ndryshe, kryetaria e KQZ-s Valdeti Daka nuk ka përjashtuar mundësinë që certifikimi i rezultatit të zgjedhjeve të 6 tetorit të ndodhë në muajin dhjetor. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Presidenti Amerikan Donald Trump ka kritikuar marrëveshjen e re të Brexitit të arritur nga kryeministri Boris Johnson, por opozita në Londër akuzon Trumpin se po ndërhyn në punët e brendshme të Britanisë së Madhe. Zgjedhjen e Boris Johnsonit kryeministër, Donald Trump e shihte me shpresë të madhe për afrimin e Londrës me Washingtonin pas shkëputjes nga Bashkimi Evropian, por duket se kjo shpresë kreu të shtëpisë së bardhë po i venitet. Në një bisedë telefonike me drejtuesin e partisë Brexitit Nigel Farage në shoun e këtij të fundit në YouTube, presidenti amerikan u shpreh se edhe marrëveshja e re që shefi i qeverisë britanike arriti me Brukselin e mban Britaninë e Madhe peng të Bashkimit Evropian. Tregtia juaj me ne mund të jetë 4 deri 5 herë më lart se aktualisht. Kjo do t'ua bëjë vendin tuaj më të madh ekonomikisht, por ju po mbaheni peng nga Bashkimi Evropian. Deklaratave të Trumpit të bëra ditën kur Britania duhet të përfundonte procesin e Brexitit, ju përgjigj zëdhënësi i qeverisë britanike. Ai tha se marrëveshja e re është shumë e mirë dhe i krijon mundësi Londrës të arrijë marrëveshje tregtare me këdo, ndërsa kryelaboristi Jeremy Corbyn akuzoi Trumpin se po ndërhyn në çështjet e brendshme të Britanisë, me deklarata që ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve të parakoshme më 12 dhjetor. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Bashkë mirupafshim.